Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka dënuar arrestimin gjatë natës së 23 protestuesve në Kukës, të cilët u vërplasën një ditë më parë me policin kundër tarifës në rrugën e Kombit. Përmes një statusi në Facebook, Basha akuzon kryeministrin se po hakmerret ndaj kuksianëve, duke përdorur strukturat e shtetit, policinë dhe prokurorinë. Dënoja shpërsisht arrestimet në mes të natës të qytetarëve dhe dërgimin e tyre në Tiranë, të gjitha të kryera në shkelje të drejtave të tyre themelore. Veprimet e prokurorisë dhe të policisë janë të urdhëruara politikisht nga Edi Rama. Arrestimet nuk janë bërë për drejtësi, por për të hakmarrë, për të friksuar dhe shantazhuar popullin e Kuksit dhe të Kosovës. Policia dhe prokuroria janë të dorëzuara para trafikantëve të drogës dhe krimit organizuar, por po keqpërdoren kundër qytetarëve që protestojnë kundër një tarife korruptive që i grabit, varfëron dhe izolon për të pasuruar Edi Ramën dhe bandën e tij. Për Bashën, rebelimi i banorëve në Kukës ka vetëm një fajtor, kryeministrin Edi Rama që sipas tij shpërdoron dhe vjedh 200 milionë euro taks qarkullimi çdo vit për mirëmbajtjen. Vjedhja dhe shpërdorimi i fondit 200 milion euro, të ardhura vjetore nga taksa e qarkullimit për mirëmbajtjen, është arsye pse Edi Rama vendos tarifën nga 5 në 32 euro në rrugën e Kombit. Do të mjaftonte një dhjeta e këtij fondi për mirëmbajtje. Rama zhvat qytetarët me tarifën e rrugës së Kombit për të mbuluar vjedhjen e fondit 200 milion euro në vit. Tarifa e rrugës së Kombit duhet të hiqet, protestuesit e arrestuar në mes të natës duhet të lirohen, dhunuesit e tyre duhet të ndëshkohen. Partia Demokratike mbështet qytetarët dhe të drejtat e tyre dhe do të jetë me ta në çdo moment.